për të kuptuar se cila është e drejta, ligji për këta orra. Se që përfaqësojnë këta, ligjin apo krimin, ligjin apo banditin, ligjin apo kriminel në dirama. Të gjitha këto, deputet të opozitës, sot i paraqitën në tempullin e demokracisë europiane, parlamentin europian. Unë gjej një rast të falënderoj të gjithë ata parlamentarë që pritën, ndigjuan me durim, me interes të madh, deputet të opozitës Partisë Demokratike, realitetin shqiptar ashtu si që është dhe jo si pas propagandës Edi Rams, u paraqit në atyre me dokumentat pa kundërshtuesme, një realitet shokus, një realitet të pabesueshëm, një realitet pa imagjinueshëm. Dhe kjo shënon fillim në një dialogu intensiv ndërkombëtar të Partisë Demokratike. Kjo parti ka qenë dhe do jetë gjithmonë lokomotive procese integruese. Për Partinë Demokratike, integrimin shqiptarëve në Bashkimin Evropian është interesi i tyre më madhor kombëtar. Është ardhmja e tyre më e shkëlqyer. Por ky proces do të jetë një proces që kalon në zbatimin, respektimin e ligjeve të shtetit i gjorë, sigurisë juridike dhe kushtetutës, të drejtave dhe lirive të individit, zgjedhje të lira, garë së hapur. Miqtë e mi, dialogun me partnerët tanë e kemi detyrim dhe ju garantoj se do ta përmbushim me seriozitetin dhe dinjitetin më të madh. Por askush mos harrojë se çfarë do ndihme që ta japin ne ata. Përballjen me Edi Ramën e kemi ne, është detyra jonë, është rradha jonë, është detyra jonë. Përfaqësuesit tanë do të vazhdojnë me intensitet në parlamentet e vendeve kryesore pas zgjedhjeve, pa diskutim që ata do shkojnë edhe pranë Kongresit dhe Senatit të Shteteve të Bashkuara. Për të paraqitur realitetin e vërtet të Shqipërisë. Po miq, sepse kanë hedhur mbi këtë realitet tonelata gënjeshtra, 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 gënjeshtra.